Vai, Cumri! Cumri, o! Fala, Bob! Edhe me ti, nuk anë i thikë këtu. A ti bresh, ka shka do t'i shka se po vrinë. Qo, Bob? Po shaj të po me këtu, jo, Bob? Po, jo, të jam ndresh një vekë ti isha që tu kishe. Po, lje me far vikë, se e kësha ndresh me bari jën vikë, po a të lete? Po, me korë më ndresh. Jam shë që ato që të dole as me të këqyrë, e leti mo me to më ndresh. Lje atë punë, që e shaka në bëmë, që molli, gjellë verë me gotë, jemi mytë, bërë qetin e zotit ato e kanë gjujtë e kanë qitë poshtë. Qa më ju bëmë? Janë tranu, Bob, janë tranu, qa më ju bëmë? Epa. Të t'mi u full pak, pës t'u morin vesh. Më shki, shka me full, pa t'i hova fër. Pa t'i hova fër, pa t'i hova. I thash që një maj bo pës pak, hajt se ti, hajt ti. Mi shone. Po, që ashtu, hajt se ti, mërë. Na, na, pëm bruna to, që shto. Hajt me bimere që atë goriti që atë që ka dolez, edhe djerë që ka. Se ju hyrë një shka Allah jo. Unë e ti fyri që do që të t'i rënë tonë së partishë. Edhe kje shakit. Pa, pëllot që të kurinë të të në. Leje që aty, leje. Leje që aty, leje. Unë e po i mrena këpë që që tu. Qoj, aqë pa qoj. Qoj edhe. Edhe të thuju që aty ne, dhe dalin e bojnë a i punë, a i truhajrë. Dhe që jam shesh pija hojrë. Oh, pasha zote në du. Kështu nuk shkonë. Nuk shkonë kështu. Kanë hymë koli ato. Edhe këta e kanë si, që shë e kanë një. Edhe... Një kërë kujajtë. Nuk banë. Nuk banë pa nuk. Dhe kush me këqyr bile. Dhe kush me këqyr. Uaj pi. Ajni të bona e sen, ajni të vyta. A kini bona e tro. Buk. Po, bo, po, edhe pak bot buka. Se veç vetësum pe boj, po më një mua të kosh. Ani përbi, pro. Shko, që t'ma dhe ujtë aty, që t'ma dhe ujtë aty që du më ujtë me pushu pak, se vallohi, shpirët jam durdisë. E përshë sa mirë, a po atë shuqën që u martu? U martu pija, shkoj. Shkoj. Valla, po më duke këtë kishë ronë vetë mirë, sa këtë isha t'ja këshim pëllirë. Që ashtu kur t'a gjoni venë? Edhe përshë shkonë bile ki shka qënë, shka prite. Pa, hajtë se da jo vokënë në kapo, sa jo më travete vukle o martu para kësajna. A sa ju ka gutë, sopi. A ish mirë që është më martu para mutërës? Si ish mirë, po edhe ish gumë duke, a po e kishë posë të dimjatë këqia, vish. Gjënoj, dhe o kutu për neve. Kësja këshën qita të... Buri vetë asë një lirë, asë një tre ore, asë kudë gjasë si qyqë. Po s'ko e rifje shka me bo, a do t'me pljosa? Pa dhe do t'me këqy pak u po martu, është jo veçajtë, shkujtë e bukë. E, po qashtu e ka po s'ki shmetë. O tu që pikë, buri, su pe gjoma. Jo, jo, su tu, po ka po s'ki smitin që aty me shku mu për uvotë. Pa fa ki smita, su kondë në nëhe që ka po s'mu të rëneve për parë. E po unë përherë këmë thonë që nuk banë më gutën. Shim lesa nga më kërruja sa kukë. A ti be gjysa ka do që atë me këshysh apo bahot me kish? A keshën po, a këshyshin si arush. Po, po, këtë o qeshën kështë po lujna apo këtina vë që apëshën sytë. Isha po shkepe, isha po bahot. Po, dhe po.
Po, grot janë mizivirgjike matë në loja. Veç kanë të shuj ma keq, me full, me kish, se nëpse po shkujnë për dishka. Aj, ty, pësa po shkujnë po për hajra e për kada në gjaqë? Jo, jo. Jo, vëlla, jo, po. Aja, fatë borë dhe shkoj edhe hajtë. Po shkoj, u da mori, këtë këra më jitë. Shka me bo. Po dhe po, tash ku shko athu nej ma vet? Aj ty dhe. Edhe që aty kjena me shku, kështo, mu knoq, fil na dyja. Pa, a pa du shka dujnë e të bojnë nejnë. Pa ku bahë në ledhi me pa neve, me mungu na jo. Jo, la si biberi në për gjela. Pa shku me po, di shka marifete me me. Vesh ma zauke për bojtë vëtatë. Po, i u fëtu, fëtë nata. E, dhe ishe me shku hodhë. Kujteshe se ti po dalë para aty në tjera. Pas e dita i kishe përbër më ledhimin që aty, ta shatara më rena. A, ja. Ja, në bërë, ti që i të gratë. Koha mirë, rëni në bërë që aty, a, hajtë. Ti që i kishe lëshu ata fëmina për abërë të sëllëshina për kam. Oh! Po fëmija është në olet? Pa bere mi pas vesh një të ru, asë i këshin lëm duke, këshin lëm. Jo, be. Jo, në si këm pozër atë tërë, pa e drita shka bike një të ru, asë i këm këshyra të apë. E që të të mdojat po, vëlla. Pa ti të bama vet me grau, së këshin vak mi këshyra. E, po. Bashën vashët. Une nuk kam marat fort mi këshyra bash. Shka po vesh, shka po bana me kish. Po ti... Se di ka dole këse se njeri ma shqipi që laft. Bash me dit më ngre laft. Ti kujna i kum ka? Kujna, dihet nështë. Sa me bo? Kryesurja na kem aty atë nautë e neto me bolë. Pa, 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 kush bolë në aty? Po, po, po. Si të rritë diku një të panë një defë, në? Të porat. Ja, po, du të me shku. Ani, ani. Mira puna, mirë që shto. Kap një kurdiz, valla shumë mirë. Ha, ha. Pse? Që në të folë? Ha, ha, valla u knaqëm të morë gjenë në përgoj. Po, dhe po. Marë një që në përgoj e diku është hek. Në prabarë, të javë shqipën të juve, hajtë të jetë lakë po kjo. Si kom i jeme ne? Kush po i? Kje ma vogëllën për që ta i mërë me ne? Po ma e vogëllë të na e ma e mavja. Ma mavja? Baba dhe që ta është të këpud me babo t'i një mua, na prabar. Ha, asë mira unë më mëtë. O, po e di unë sa po në naj. Edhe ti që është të pëse? E keni bërë në amin. Ta më të hëgjë me ne. Ma mi me punë se me ne, si kjo të mërëk me një venë. I përna... Hajt me që stok punët e te, ti blokit punët. Po mami me dojnë me hitës, se sa me nejtë se ti roqë, që të me nëmë, me marë gjirë në përgujt. Hajt, hajt, me nëmë, s'mës të i bëjnë kajle te. Po dhe po. Ski faj, valla, se ti kërkosh që ti kishtë përgjë. Ti tash e ke morë vesh, babën tënë, sa po nëmë e sa banë, se unë e di. Unë u ploka me to. E shka jek, unë shka jek me to, te i tiri tash, tash ta këm dorëzu tyve. S'kam shka me bo. Ja ban ma këtë punë, ja ban e kundrën, ja kolin, ja ne, ja tishën, ja... Edhe kur s'ka shku pa... Aja që ashtu? Ti njëk odat, odëm odë. Odëm odë, valla, kam është. Ani të si kohi, aji si kohi, jemi dojna prabër me të ndrejsh t'u jetu, jemi vir tishën. Se kja kë plak i katun, i plak i ullët. A me shku me pajtë në gjallë që ja. Babësan, si më si një bajsh babësan, babës tjetë valla dhe ujën. Shkëm ja jepe bukën, këtë ja ban parasimi ashtëra. Po së të pa pa i mu që i ki baba me ba pëtër këto. Po jo pëtër më si më nërë. Onë jam të thonë për të mirën tonë, se ti dash qënë, dash më së qënë. Se kur dikush që ja ka ban babës tonë, edhe kja ja ban dikujna. Sko, që që shuftu fatë në që i në konë në kana gjegjë? Po se zori ju ka qëna për kana gjegjë të huja, vesh me shku mi këshy gra që ka po banë. Me pata në kamë fyrë, ka në gjatë që kina shku. Po, ka njerë duhet në shku. Po, a kina i sara ku gjose ki?
Au gjatë muna i sa që se rrha? Kushi i keki dhe të me shku. Ani dhe dikush duhet me nejt me babën, a me lënë e ta. Po e ma e modhe dhe të me shku me nonën e vugla me nejt pronë shpe, ma se pja dhe një renin, e modhe dhe të me shku. Ja, ja, unë e të vuglën, daj me vugla duhet me nejt nga të nëllës. A, në, në. E, s'kim shka me bo. E ku ketë ju që tash? Bo, bër e poshtë të ndrejstujem për mi... Mutejshat. O, zato, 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 paska bon neo, me një toje ka nda ish. Ani, nam se zdolin të e probe mnu. Po ne, nam, dy vita e paska bon. A ti di ma ishe me mnu toje, na? Po normal, një mua, pse? A më në qa ishe se la? Jo, si shkon ram po me mnu, se... Spo delte me mnu. Ku për mna ti? Po, toja i motër, ma se ban kja me toj. Toj, po, e qatë një toj, e qatë një, një zene nga heke. I kishtë rion speca, ti kishtë gjujtër për gjunat zotit. S'kena pos vakt. Ju s'kri pos vala vakt, se të morsh dje nga përgoj. Bukën, kësh mja u bo? Qaj që janë kam në të punën. Po, a, e pëse kësë e spetu qu? Poftofa, jete po që shumë. Poftofa, edhe ne poftofa, po s'pja polla kërkujna. Edhe kërkun s'pët shumë i të tërfot, ato bëndi shka. Shë që e drupin e uj kërkës e di? Po, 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 jo në të kësaj për di, vëllë. Qikën më smangus. S'kam shka më kërkën. Ani, ani, ajtë, unë e du, nga se s'ko s'manin në fërmi. Edhe në të punon, se son shpët uj, ajtë. E, bëna mirë. Mirë, ja, për një toje, ma ki kjama, se shumë rrave, ka pos me që. Po na vinë pëjshia me nërish toje, në hajtë nërish në si një dvoqë, lësë. Po lërë këtë lesë, lërë këtë lesë vega dhe hajtë, se rra. Bashë mirë, vëllë, hajtë s'kam shka me bo. S'ka pos me prashin të të... Oj, natëm, se pëtë mojë nga të vetje tyje. Hajtë se dhe kjo, po qaf, me shku që shtu da për Karadzhejgja, po shumë i bo. Për dhe me nejtë shpilla, se unë, kjo është ma modhja në të rrën, ati vjen me mu, s'kam shka me të bërë. Pa, dhe kjo e kore adhi mu martu edhe për më sudo sajtë. Po, vëlla, si më s'ponën shpit vitën të nëna asat, jesën ponën të në, hajtë në të mësut. E, duhet me bërë menë. A peshete nëna për bërë kja me të një tullë. E? Të burë kur qkanë? E, sa tuja, sa puna, sa kofa, sa speca, ta i kini ljan speca, ta i kini ljan atje posht, i kena mlevan. Ti shka me qaj e tuj. Shka me bost, të njeri me ta që shumë marvesh. Hej, hej, unë thash, kur s'ka shku, pa lami, pa veshëni, pa mafen, si kjo kur ka dole dhe s'kallon në vend pashku, ama vend s'kallon pashku, e që ta është përma në kohën, për në këqyë në në smoj mërë, më s'plasim më s'tyne. E, hajtë se një ditë ka milion kretë, ndash në të vynë, ndash në të punoj, ndash edhe kjo, në të nëllë pak, s'kam shkam i bon. Ani, ani. Ju dini veqë, bashkë ma së mërovit për viti e kana. Ja, puvala. Hajme, sa të dush përru, e ku gjama së viti s'ki me morë? Jo, vala. Këta jam të po, po shka me bo. Ese, tash në i banë në shta bukën, isha Allah zvjene dhe i rakë. Po të i ratë jetër, edhe i kur të vjenë moja jep një një patore. Thu se i ka dy onja fajtë, për jo mërë që fajtë. A s'ka kryja dy punë gjatë? Me ko bëhen kry punë, të loj s'po moj. E... Kohën se ka mu qune me dalë në për ora, në për fusha, mastina, hajte a ne, hajte këne. Si që mujtë me nëjë kam tua, për daj në për atë. Po, vëllohi. Ata në të kanë me dhije. Thank you.
bob, që e t'i bom re këto? Më shëllë një do drupë, që t'i bom që t'odë. A më në erdhë ti? Po, po, erdha, po, po, që e t'u dollë, thash, haq, shkoj, po, Hec, Po të përsil, alo më shkoj menja që i të kryu një që të parë. E, si sa mi, i halal kufti. Ja, se ty i bërë ato dyja, kishin dojt për shpije. I zuna të bolaf të mor gjinina për gojt, thas të kere pun qina veç të mor gjinina për gojt. Edhe i thirin edhe shkojnë këshiri kur vitë e shpija, a e pove filonin, a e pove këto. Pobre viva lohi. Kam që tërgojnë ato. Lesh me morë gjinë në përgojnë me nejtë, të dhe me prit një trojë bokë kush me ja bëndi kush. Sha me bu? Ja, ftuf, qika ja të ngutë skullet, kjo e vëgër ti e mollë. Njën qërë ditë. Thash venin për me shku, kur që kështë na përdojnë, me na për ase, thash, do të morë e mollëja, ju e vëgla, për atë mollës. Po bre di që ashtu është, po jenë qërë ditë, bre di shka se di. Se di që kur me e pas bëndi kush di shka. Po jo be bon farë di shka po vetë. Po brevi po, e po pak duhet. Ma për kjena una ush, a kom he, kone me babon tan, ta kom dorëzu ty, ja. Po bre, po ka thona jashtu se, nuk po di, nuk po di më këthy dhe njerë natë sistemin, që shumë kanë do herësh, po e ka marrë vesh një mplohë, të thasht, edhe, pasha zutin o të marrë pak zërë, prej josh, e prej familje soja që, se kisha lënë bashkë që t'koli. Ola, baba, të ki gruar e kam nëllë, po i thash nëllë së ty nuk ta kënë, se ti e maj vjetër, i ke bo do vjetë, po kjo më i thash për barijën që se frikë një të punë me largu dishka. Në lujtë bishë një sakizës, ose i tërfur kita që në borë kur t'hi mrena, ku kush ka kjerin halat, Po më që ditë që kje ploka jem, nona jote se për qikën. Po nona ja peke, joftuf, qika, ajtë se kjo është e re, ti kjo dojnë djetuj, të shmi mësu senët, po në vjerë të jamë su një shkaj për masë mëre, ku që këna i malën majnë? Kreti kuptojnë ana, lodhjet, ftofjet, smundjet, edhe mojnë alëshime për atë senët. Po, Bashmës me një hit që një 3-4 vjetën këtë onë, se qëre, për në menë ona jo ka hjekë shumë ajo, po bashkë qështu me lëshu, më dorëzu, dhe me honë snimo, qeku e ki qikën, mirë me ta dhe punoni shkak mundi me ta, vetëm këto dyja me po. Hajde nonës nuk i ta kanë më qutë me fshinje me bo bo kësi ka bo ty në herë ka hejtë shumë Po ajo më ja ja ku për njëve Po lohe që di me bi Po që nashta e ko nashta kismetim para me e martuat Mare le ta gjonat kismet e le të shkanë dresht ma këtu Për qështu së të muna Së të na ujtë heq Bash heq së të na ujtë për qështu i bi Aja nona pen blun Po të papa, jo e ka gjithë një përkrahjet. Mos me gjitha përkrahjet, më gëzohë me bërë bërështë. Ja, me hypa të në kolit e dyjat. Nuk e di. E di, jo. Zotë e bërë thajrë. Nuk e di, shka me bërë. Unë edhe sëmë për riva, lohe sëmë për shahë mollin bërështë të shkumë pashtë. Po vynë që. Se këto dru duhet me bajtë, me quhë. Të tash dim një avjen, afrohet. Besa duhet mi prej dhe do tjera do t'një oma Po Për sot mu qështu shkak mujna po bojmë qëtu Ti hajt bosh t'i jirë dhe ma ke pun qëtu E da ta pruna se Bosh t'ka me thash Ljumën që s'ki as një tre uja, as një tre boke
Po se pritja më po qaja buka e kisha ngu, po këta ishe dojnë. Po shkojmë të ashtë shkija i vila o në buka. Shkëna, që ato shkaj ki miloni gjojnë, të vrishme, të ato u qola. Mos ka në nërë menë. Po ato, ato pritëm me shtru buka, na pritë njëve me shku mi akësi buka në ne. Typen pritëm shim për buka të vetë. Me të malë që mos kanë bo ato të ashtë me shtenë për dorë ku shkujnë. Po po që shjeta, kishin shtru kingin kohë atje. Jo, kingin, jo më rëbi kingin, jo po. Që kjo shka t'kenë cilu, vrëbani, buke gjithë, buke gjithë. A i po ata, gjithën e specave kishin qitë. Ju fka të zëma? Jemi mytë t'u i ponu, dhe dhe e gotë. Ju thash, thaj se s'ka kap në ona e gojë t'u, a i gjuja si gjithë. Ju t'u i ata, t'u në gjithë specat, t'amën t'plotë, për marë gëzutët. Shëmë, që di, nuk e di e bishë vëllohë, shka me thonë, nuk e di. Po bojmë bere të satë mujmë që shto, dhe të satë mujmë me gotë që shto, hajë bërë, falem lere së shumë. Po ne po tri gati sa jam këtu se një se shkojnë dhe t'u i kush këshirë. E, sa letë mi përmeni këtë dherat e huja jo. Po, po, pëse ati përmeni se ti pasu s'kam qatë njëherë me dollë, po kisë mi të studijën. Fort mirë, po thullë ti, po, po t'ka dhej që... Na shta je, po, ora shkam para meje, a para të studijën. Para do jetë, me një zaman. As Gjoli, as Qika, ju ka orë morë mi përmeni këtë t'lofe. Ja ka me shku, jesu ka dojnë kismeti, ja jo ka me gjithë një kismet, jo kjo ka me gjithë një kismet. Këto lafe jenë këndë në lushme para familjes. Tashtë, nuk e di që shërë t'i farë zakoni kështu. Edhe djemët, edhe qikat, bile në kuqen para prendve heq, edhe i bojnë të lafe, ja kismeti, ja me gjithë një kanë, ja me gjithë një djallë, ja me gjithë një luse, qështu. Valohë jo i bi, shëqër, shëqër, po duhet me thonë pizorit. Që s'kam djallë, se ku me ditë shka, s'far molli nga kishë prunë të shpia. Ku me ditë shka kishë bon aj, me juva 5 bile dishka. Po, babam, su po veç për ty e keq, për krejt, edhe pas pos djallë, për krejt të boq ashtu. Su po me bi po, une pesho që i për krejt, po pse me orë këtë zaman, të na, që i mi konë shumë mirë në këtë punë. Ta thash, kur o bon laf me feju djallin, aj djallë, nuk ka orë në shpitridit, pi morës. Ka orë morë që përbojnë lafë të shpijis me jazoni nëmëse. Ja që një mësit. Se ma për qikën. Kur ka orë mësiti e ka morë vesh qika, që ka orë mësiti, ajo ka dolën të migja lartë, ose ka shku të dajtë vetë, edhe nuk ka pohë një javdit. Ka orë morë me orë të boba të vlaznia, dhe që pëse i ka orë mësit. E që ta po vjen që di sot që shënë fshi, jënë fshi i kreqë përst, jënë fshi i sikur së kënë rrasë që i britit, kanë thonë pubë dhe përpora, edhe nuk pe kanë gojnë e bashkë heqë. Bashkë pe kanë gojnë e heqë. Nuk e di. Edhe, mu po më që ditë që kjo, plaka e ma buse, për qërë që ka dojnë le të bojnë, për që kjo bashkë me makëthiv që shto brellë. Dhe lohe që kom pritë po. Zotin havale edhe këto së kemë shka me bo. Që shto e bia jemë. Te, edhe njerë po të më hajrë bashkë që ma prune ujnë, pushova një hamle, pushova, ta shte mora pas vetën, po dalë edhe që ne, në qatë të vërë qatë qëtë, pi në zero dhe një 4-5 qupa, që të... Jo, babë se sobit së, paska shumë, janë dita arenja, fok i rinisën, dhe të... Po, i bija, për shesa largë është, edhe njerë me orë kam poshtë, për kryna sa mujna sët, edhe të na një ditë, qëtër ditë, vina i morënë. A që në Po pëse shakoja që zja kërë? Po jo, për bija jem nuk ka kur gjo, dhe jo veloj kur gjo. Kur gjo, ti për ti, as i kësik ti e s'ka po. Ju ka mush menja që është të erifes. Ja ka mush nona, veloj, hajtë më se ban të se banoj, hajtë më se ban të se banoj, hajtë më se ban të se banoj. Kur ta shetë zurin, quhët, quhët. A nona vetë nuk e di, veç aje që shtu po vepra. Po di shka me thonë që tërsen. Po i marmi me të mirë, sa dush, ato shpang latisë. Po shka me doni ma me t'kesh, unë e thash pak ma herët, ka dek, që ka dek që ki bishti, i bishti të furë këtë dhe i sakicës, ka dek, stup që ka dek. Ka dek t'i nasi të shërkon haloka? Ka thu ka dikuna? Pala ka dhe mirë. Ja, ja, me di, me di që ka dikun për janë ishme edhe na. Po zba mu bo këtë me një vend, troq, me një pes. Se di, me di, me dohe, që shto, se di, unë, që tu po ka përcen mujsha dhe qësh. Po dalë që anë ejo se që qëto qëto për marë. Qëto qëto nuk më shkoj për zjarë.
Nu mi vise, po kcem na nje e për të brej. Largo, po. Ava. Nika të me bo me ndone, që hopë me. Opa, mnalt, mnalt, një më jetë anë, mnalt. Hajt me vidi. Vidi të shkatoj. Shrejt. Hajt edhe një e kam që kam. E lërvej që të lëm. Të do me mesë dhe pas të pikuj të në mësë dhe. Hajt e si vidi. Të sajtë që kam. Hajt me vidi. Nuk është të na. Lije që u ritmi na, së na kishin atu. Ua, Bob, ua, Bob, qëse. Po thash dhe Bob, nej të atë rrë, po atë të merë vesh kërë. Ajde, ajde, pikata. Ua, përshaj, pak. Po në gjithë pak që të përshaj dhe hitë nuk ka shpija, se s'kemi të përdru asë për malë, Më s'po të dhamë o Bob në i konë. Uf, që kjo kom bak që tu. A, dhe mu, nuk e di, më në dhekë që që përme. Në alë loj pak s'in që dojë, loj s'in që. Uff! Mirëvi! Mirëvi, mirë! Falem njërës! Kanë thonë pleshtë, për pora, dhja të akotin vëqtë. Po, s'po bëj ka trupi ratë, s'po bëj ka menja ratë. Po më duke në pleshtë njëtë, po i hika, Tërpinja, me funu, e rëpides, maj men kërë akon t'i les, shërsa o mund, edhe këta si ka, ba mu ka jetë kërkosh këti blini se t'ki, ba milion kashna. Ba dhe që ti, i dhe në zërë pak. Hajde Bob, hajde që me shkuna kashkija, hajde. Kume sakitë të përbi? Hajte pa, hajte e marë sakitë në. Ne, shkë marë sakitë se du të mu majtë sakitë. Du të mu majtë në të sakitë pak. Se në rëshë nuk më banë. Qa është të përbi? Ah, ljumë i bobë. Po ty të kisha posë halal e dhe. Ty të kisha posë halal. Qa është? Vesh dorem, vesh dorem. Vesh dorem, marë përbi. Ah, lëkof pak. Ma qik një lëkof. Qa është? Emër Bob, ku zuni ki taksirot? Edhe që? Po të thesha më si prek, leje nesë, po kur të piko që shto? Ku shkyr njeri me punu uovë? Kështë e përboj? Hajrë, edhe që. Këshëm janë dhe trupin edhe atëm e atë rrinë nga peshtrinë.
Ai se di shka u bo. Shka u bo, isha ka mu bo. Po ka shku u këta gjen, dola për jashtë gjërë s'jan. Hina mrena s'jan, shumë bo, në ora s'jan. Hajt se ka ndonë që aty të li vaft. Jo, vëllohi jo, këta di shka janë që pesh. Hajt, pa pesh, e thujnë që ishte po dalmi po punojnë aty me... Je nul gara që atë nër hila i kom boj mua be. E jo ty be jo, se kishin morë dhe do të alete kështu dhe kishin shku për pjek, pale ka moli me që ato dru në bo marak. O sot, o nejse, pi baj, thu të ti se si vjetë bash që pesh. Aj, me këto dru, që i këna bo për vjetë i baj. Po i ban, po, më pas kone i rria i sukur për para, po, po vjen të lodhë. A shë me bo që taj? Jo, jo, e s'ki shka mi vati, ti jo, aja tjetra vëlla po shkon bërën me ta, s'me len vetë. Një dakik është për ta, nuk i vyrë, një qëtyne, ose një të rëzune, jetë në atë vend, shka më bërë. Kujo se gjallë, më lajtje. Qysh më babën tënë se gjallë, kujo? Kujo se gjallë. Se di, vëlla, isha vëlla se gjallë, vëllë pëmë të utë. Haj, qaj, vësë baba, lakë se s'ko shka me gjitë. Kur se kur si vjetë se që pesh me punu, që ty besha ka punu kë shumë pak ma herët, ka hec ka shetita si vjetë ish që pesh. Shami baba pi fulmi. Jo, jo, na mi ful pi fulmi, po. Pare tash kur dujnë sa sa potere na i bojnë asar. Hajme se s'ka shami baba potere. Ja, po. Ata që shkojnë me punu dhe bojnë potirë. Se di. Ty po ta merë menje letë, ata janë të punua, pale ka ka shkua, po jetë në për proja, në për mole. Ta s'kallzoj ty ku për shkala? Po jo, na dyja që shkem që tu të fullë, aja që jadë këto fulli, jadha shpatëm shpatë dhe shku në të na, pale ka ka në shku bashkë. Hajde se s'kam ku me shku valo, jo nuk që atë nërhije, kuj për kuj bëjnë las. Ishola, ishola që ashtu po. Pale ta shkurtuin që ka na thujnë. Na kanë mori në ati si po dalë i bashkë, këta na ata dhe. Në në ashtu tjetëri kështu. Në dhe ata po dalë i bashkë, që? Po ata po dalë i me puna, na po rrinë në shpet. A punë e përzit një të uje kanë nuk bëjshin për ty. E, vëlloj, po. Se ki keq, po. Po për tut në nëjsem për gjonë. Kjo qikë. Shka din, shka me bëmë, bëmë me të në marë. Hajt, hajt, se smit në alë dhe te. E, sa letë të banë te. Kuj pas ke shkip me në sot, po mi të marë. Po vënun me, a shkun për... Pa shaj pa do, këtu të ti se hopën krejti. Hajt se vinë, ka dalë, ka dalë. Ishalla. Ishalla që ishtu shti bëmët. Në habita i këtu bëmë abet. Në jo që ashtu po thamë dhe mëse kanë zatit në ikonë, në ikonë. Një cigare dohane për në ikonë, me në ikonë. Që atër përshuji pak. Jo, jo, s'pas ka njëri shka me bo, o, veç më kujtu, menë për t'lujnë. Më si shka menë shumë, hajtë. Allah, i se di. Ata përshkojnë, unë s'fi shkipi, po përshkojnë vetë. Po dhe të shka dushtuj. Më si kena mejtë e na dyja në shveta, na ta. Po shka me basun, po dojnë me e na mbas të mba. Vogël si janë? Jo, të vogël nuk janë që qërë, po edhe të vogë qëmë janë. Bukur do vjetë. E, të asaj si djetë. Hajtë, se ku mërinja që të meta, është e këtë. Po dhe po, që qërë që është edhe jemë mastina bile. Se mazat Allah. E, shka së përbohë, të shka së përmarë. Hajtë, s'ka shamë bashkë, s'pë bashkë. Ola, po. E, shumë njerit ju ka ndohë që ashtu take, po jesin të na kur disa. Kukale, te veç tu kukat, ko ke sot? Jo, jes po kukati, po më shkër menja... Po më si aprit keqës.
Jo, jo. S'kam shkam me bo. Ai se qa që ta është vinda. Ai, s'ka ku me shku, apet që tu kam në këtu. Inshallah. Ma isha. Inshallah, inshallah. Shpit vet. Po, be, po. Shqe që kalo zëti një shpi. Po, po. Ta man puna dhe që ta mës me po, s'ka me bo të në. Ake. E? Shkove, ku shkove që të kjo në këtu. Oj, no! Hemë? Oj, no! Hatë më shpej? Hemë, shaki? Po të në më shpej su urzurbo, ba? Që, e ku në di balohi? Që di shka u që peshke? Po së lojnë shka u bo me juve? Shka u boj, no? Ish, mos për pas konone, kish me që atë të më rok, mo, kur kush me kish gjitë? One hajt ju pika e poshtë që dol, e hec, e hec, hec, e hec, kur përsha 58-i, a gjete e ora, në fund fundi që në të më lidhë drum, kur hajt ja ja fruva du, i tha e që në edhe pak ti mërë të du, ti një muve që këna po bom, tha shemër e bom. Po pasha ty e pasha mu, pa u qupesh, kur gjo nuk gjo? Se mu qupesh e i nam drum të ti mërë për dimër, boba, me shka punëzini. Qa zëri, ju ka shti ju me me shku atje. A një pse më nuk u qëve ti pro me shku mi boj drum, po boba. A po ju bëha qefi juftasht. Jo qefi, jo po edhe gojle fort me ta bojtja. Hapa ty. Me kom di që se boni. Me thon që i e sefte jo. Që 43 jetë unë qëtoj unë gjugjau me ty. Ten baba jem s'ko mujt me shku një dit. Shka ne, si vjet i qupish. I gjim drute, i gjim ata, i gjim këta. Plus ashme njëve dyja, thujti ti se veç na jena. Bon nombre. Hes për bërë, se në latë. Tu ma ke bru shpirti. Po, pesha. Pa u qupesh, kur gjo nuk gjo, në dhe ti? Po, do ke që jemi qupesh në. Po, valla. Na të nga mi a boj drun t'i uve, o në sin vend gjo, lësi me në keve t'i bo, jo? Save që nasi na të nëzik, këto dhe ti të nëzik. Po, a, po, dy vita me dhe, i në kontër, pëse sa është atë e promeni mu? Bo, bës një bu për dhima. Po, kështë i bo pun të shpi. A, vëlla, pun që i paske bo. Bukën që thash banja ku ko ka buka? Patro bukë ka shku bo ban malë. Ti boj t'ju dhja lofët e halë, me vish atu i ka nejtë. Qa misa ki bo t'i bukën, me bo plave vete? Po, anë, unë, ujnë ja që, a thash e do bukën për t'i da ujna. Bëm një bre mos e ma qajtë krytë bre për një. Yes, për ta qajnë a krytë. U bo marak për një fjom që t'karo që jeftuf e njëri vetë që e ka fi goti komën. Hecë për bo një marak. Në që ka jem, ne. Pa falësi me komën dhe atë të hecë. Nuk jenë të morë vesh këtu, asë nuk jenë të po. Ja, ja, po. Nuk jenë të morë vesh. Jo, në morë mi vesh në bërë jena. Po, o këndë është me kalëzu, po shkojnë filen venë. Veq e morë qikën edhe hajtë dullën. Me ujë, one nuk e dita po të shkuan, mana. Ku e dita one? Me qika jam. Dolla, one këqër nuk është. Bo, pa ta qes një kofën. Spo ta kujnë mi kalëzumë, vje ebë që këtu e bëshë lofin e kana gjegjem. Lofin e nejeve, të rahove, rrugve, për të qaja të... Ta kujnë ashtë kisha kujnë mi kalëzumë, vje bi, që bërë ma një kofën, ka dhe të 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 Qumë bje e një tobën se përdoj ka me lejës? Mos i jëmë plio, kështë duko tobën, mos më bëni, qëmë bje qika qëtër. A ne. Kërës duke ju shqeq. A ne mojë veç me to prona. Po. Po ma bëni punën që ashtu që veç me to. Po dhe po harran. Asë një vrit. Venit me këshu shka u bonë, kom të e ma shka u marrë. Po dhe. Po harran se që sa vjetën e që të pari, që të punë të këmë botë, ashti me një me qikën, qika tjetër. Si kjo tuat janë, nuk i kompru për bëbës tenë. I ke bon? Po. Po, i ke bon dhe për veti, jo vesh për mungë. A, një për veti, a një për që atë hak duhet të dyve me na më këgjyre dhe një. Po, bre, po. Po, që shtu të ashtë. Po, si jom plokë, thuj shka dukë. Po, që e që je plokë, se. He, një gjë që ma mirë, që? Hajtu bom se më pasë do... Ti s'ke metas për veti, e mësë ju plak. Në gjëtë që ma mirë, po thukë. Po. E më gruqin këtë kiamet, këtë dhe imë modën, këtë sikletë po është e me kishë. Po qysh nuk gjojnë, bre. Qysh nuk gjojnë, që vëllohaj një gjojnë. Ha, ha, ha.
O, pe shoft? Se dojnë. Ske let as për veti, mo, ja? Po, po. Se le mo për tjetër. Tjetra të të prit në rrugë kishtë dollën. Ani, ani. Ani, mo i myti veç. Kësë me që shpesha unë. Po tjetër e me pruti, me njëherë që shpesha. O, o, o. E o me bi. E o me bi, e veç bëbës të në duta. Qëtëm po për hakot kjo mas të je. Hajtë si ty be mu paskot që i ka qkeq, asë si kisha në me për kofe, asë për duha. O, o, me bi. Që se të rritë e bobës, qash? Zdi shka të kohë ti, moj bi. Po qysh unë dole kështë dorës edhe ti? Po qysh? Po hajtë e bobë se nona e ka rritë. Edhe në e vogël, e vogël. Që nashta para meje e kom artesën kismetin, shkam para meje. Kur den dhe rëtu i të anë ta bin halkë qëto. O, ku për mu, ku me nërë me dalë dhe rëtu, joj bi. Ti ka me në qitë fëtyrën e zesë. Iqë më shkijo e hekë. Mas fajtë ke para se më martu se për të bin ty për para. Jo, lasë më bin heqë. Ku e dhe te? E, bobës tjetër, shkon, ja ban kretë, në mështë tjetër. Ani, beshë që ke qëllu me ta, bobe ki, në kretësën vina, mas tina me heqën. Po, a, dhe që ne kam syve po ka të dojnë boba, pëse së që prava ja me dojnë me këshin ku boba. Je, ma, modhja, shkon mas tina. Shka me bo, a unë me shku gruja mas burit e? Te edhe vetë po shkon edhe po ban pote, po pote më shka heq. Po po baj pote se edhe po kam shpyrt. Po e bimi ma një tobe të honi. E mos u mërë me këtë. Nuk e lakë ta me e përvje që ka jenë me ma bjen. Hajt prona, ta shes. E, po po. Tash që ka jeme ka më quëm qitë më manë. Po, shkardon dhe të që ka jute. Shkardon dhe të që ka jute. Jo, më duke që ja. A dhe bishtu i më bakë më të kanë. Qardu. Shumahu. E, e thymja plokit e gjumja plokit është e shtirë. Bonush. Por që ata të isha rëka shpija. Bolu tarti që... E më su që në pishë. Knaqë, knaqë, më knaqë. Knaqë, knaqë, të dy... A knaqët njeri për burt vetin, kër të tërëzohet dhe... Po qësh po flatë ti që ashtu po më dukër, që po knaqës. Po une po flasë për zemrës flasë. Edhe kjo pak po mëllamaj. Bo, për sotit, le këtu le qëkujnë ma për marë, bo. Ski nevoj, kur të hargjë unë drut, le doli këtu vetë, le qëkujnë ti marë, arë ta kohën zjove. Unë e dalë sotë të me. Ka kohë me shlushe, e dalë mi a petëse. Me metë një me tëne. Më të po që amë qofë. Jo, ha. Te a përsen e të duru gati i me. Limo, dimnit kena mu mërë një kretë. Mu asë mërë dhë njështë. Se t'ja le është pak përë, kësë nuk mërë dhë njështë. O, e kanë mërë vesë që s'ka përë në mosë. O, a banë bile që tomë më të afru më ngatë. Se pesho që je nuk keq, nështa që kjo nuk banë kur gjo. Ha? Që më, e banë që? O, o i gru. A i gore dhe me ditë mua? Jo, vëlloj, jo. Po të rritë. Vëlloj, më rritë. Banë a i gore dhe. A të në gjesh i ka pa. I kikë më se më për, kikë ka banë. Njëre a pizurit po kesh ka su po më banë. Shka me po moj nësë në trenu me kërejt për ta. Që qërë që ka pështu, o dhe hajtë. Zuni pak me javashit. Zuni. Te a ke ba buko që përre? Po, ha, se të ta banë që buko. Ta dhe vetë. Po, a unë me arpi malit me babo, e me ta po ty e me buko në me ta shtru këto. O e leftirk. Po, në majlë, se kushtati me shkuat e në majlë. Shka i tu i thonë për qikës ashtu? Po po një bukë, bo, bële ta përgatë. Po normal që një bukë, ja, se ti kene në shme. Po këndash me bo bukë, në e bi. Po të rrët në allën, se s'mojke. Se kja është akisht? Edhe kja është dhusë, jona? Ja, vëllo, në si më qupesh, si te mërëzhu e më sakatu, në po rritë shvetë. Po, ki mërëzhu, edhe sënë ki me lujtë vanit, heqë bine. Që që a ke njësë? Qysh ka thonë? Që kja është dhumë, A jënë kërë edhe nëjë nuk shnosh i kur.
tu moment, qysh me shku në Kanagjet, qysh me shku më një dorsëm, qysh mu denglejis, mu drejtu, me shku atje mi mor gratë e uja në përgoj, filen gruja qështu i zvesh, filen qika qështu i zvesh, filen nusja hunën e shtremt, filen plaka qështu, i që tërsa nuk e kini nërmen me bo. La ju qelë guja që tash me në përmi. Pa e bab kur për cirin për dhët me shku mi në ru. Sa aty nisit bja dishka. A, në rem, vala, që shirë. Shko në i këqeni shaka vishë e, shaka bo kjo, shaka mo fa ja. Po si më stika, shko ishte dikoj na kërkush nuk vje. Nisë një dorsë me të ra një e po me nuk vje kërkush. Se thotë su ka dorë. Vëllohi mori bia jem. Po me dit ata që shpuri të ramas dorsë, mës nuk vje heqë ma heqë. Po mi dit ata se ku që binim na. Po shi që që nuk i të shku te, se që shi të fol që ishte për neve, së për fol për halk. Ja la mure, ani ku kësë për ma shlën, e vugja, vugja, a me zonën, kështu e mollë e të përshkua, një e vugja. Qa ka të të meti marak, ja së të meti marak e të vala, së në mu me shkua dhe vetë, pa ordu me ju veç. Matë mi që. Jo shka me edhe në vi, po kush me këshirë po për pëtjak. Ka dalmej nanjo pat, kjo të tjerë që tri e, oj bia e kumri, nga ne pat po me prona. Me dita ta, shka flasin këto kur dhvim pëtët. Edhe mi po ata, as nuk i thirin këna gjesë, as dorsu, as la borë s'ka në qëtë mi po. Me dit ata që stilën këto me neve. Po shëqyr që se di, po një ditë kanë mi morë dhe shë ishtë dhe s'ki. Po kur gjo masena të ju bërë s'ka në keni vipë në kryje? Po jo, jo, kur gjo si në të po lupë, gjithë ditën e gotërë një u këmrana, nuk di një as në borë. Që ka shu me bojnë a bukën sa hura dhe hani edhe? Me thonë më se hangëshë se këtë potire në i vonë për qëto dronë. Jo potire në i gru, po kërkon që në të janë gjitë, për keni dollë u dhe zlotë të kresh. Kush në ka mojtë e tash? Se ti, si ti, si që ka? Nuk e di. Kush në ka mojtë e tash? Nuk e di, shka është. Që që qëro që kjo e rëzumë në të në e shfreve atë më mërë, si ti si kjo? Jo, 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 për që të rëzumë. Heq më zbani po, kërë më zbani potire. Ka 4-5 vjetë të dollë papi u dhe zlotë. Nuk e di pse. Nashta. Unë s'peshe o vitin që këm dollë pi vullës. Jo, s'peshe ti vitin. Peshe unë i nam. Po e nam e net mës me dollë më bokë të dhe për bokë ikim. Lej po që rasane, po dhe për bokë ikim. Ti më ke pas mojtër kër këm ordhëm. Pi atërit, Allah e te. Po jo po, kër jam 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 kër Që s'ka leon vend pashku, e që tash peshe viti që ka ropë. Kur ka lujt, ta jaki. Po pasha zotin dyrë të burit atje kur ma nishtë. Që ishin dalëshin atje për pora, edhe në pritëshin. Po e kanë po edhe këto tash në murën vërë dhe herës. Po dhe po, a peshe që nuk shkanë kumbi për mi lujt. E, peshe, tash. Ska? Nuk përshkoj ka e mazër ma keqë. Veq pije, kofën edhe shuj. Pobre profesi. Ka do me potirë gjans bëhët. E qërë përzimu dhe që të shka me bo. A me pije dhe shuj. Po për të ufët se sa për mu. Nëse pije heqë. Po eftoft dhe pusune me jume. Ani, në shalla bëhët mirë. Se, e kanë di që nuk jena në shpe. E kanë di që jemi dalë dikon. Sigurisht u ka shku menja që jemi dalë me punu dikon. Më shëti të udhë vëna e malleve, asë një drona barë nuk e kjimë. Po dhe po, ta është të thuj shka të dush. Mërë me pi, më falem mire të shumë. Ashtë. Ta se leo me ta prua stavlën, se lemo. Ta na ku më konë mirë me ty? Kërë asë këtë u biu, heqë më. Ma heqë më zdojmë. Se s'ke u shka me të bërë. Që i rëdhe në këtë. Ko gjësë vëdoj në atë i porëzit lëpëshin në bëkë. Po lëpëm bëkë i bi kishe kimi landi kanë të shpija. E kishe e kini bërë gati. Se mërë s'ke ka në zuka po shkona, tek po shkona. Që kishe, kishe. Shka po një. Po mirë bre. A dhe që kërë të kalëzojnë. Po anë i desin i kërë t'i parohi se me bëhonë. A dhe që kur t'ka vëzojnë ati kënë po të shka me bërë buka? Po dollë mi dikon, bënaj buken.
A po tërë shka që ashtu me thonë? A mi ju thonë me po me onaj kosh me thirë, po të nga gjash, cëpa, cëpa, po në të dy janë, më vesh, më ndresh? A ja më të rësat pra pasyru, si janë i vetë, qëta janë, që për kështu? Po këshirë e ishë në të tua e më stha më po nga për pash për rrgjë e që. Po më ndze e i bi, për të me onë. A po të më ndze? E nërë, një qebe, një astek, një argan, bjanë që të këtu le të mërdhinjën. Bëllim po dhe më stha. Hajtë, hajtë, që u banë di shkërë. Qështë e kanë të të rrejë, thënë edhe në qështë. Qështë e parë komën edhe qështë, se kë i ljoqin e kote ti. O bo, më s'pëta ta krypë e kipë, e pështilë komën. Gjyshja pa, pëjnëm, gjyshja. Së pëtuaj. O, në ndër. A banë me këqyrë, a më të në gjyshja u. E. Nështë e shëllë si e nu. Qatë shumë? Ujë nu, jo po jem sakatus. A, je sakatus, e? Me kom ujë nu. Ko se në gënë gruën. Me kom ujë nu, oj gruën, me kom ujë nu. Me që tonë që je plakë që 43 vjetë. Që tonë duhet me ngu. E po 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 po. 43 vjetë. Zeza. Në më kërë, po ju bashkët Zeza e zbëgojë. Që një 45 vjetë Zeza e për të Zeza. Në në isha Allah të zbëgën. Isha Allah të zbëgën e drejtohën e. Ska që shmë zbëgën. Po në ime që kjo. Që ju mëtë kjo bara me mu. E vërë në të mëtë bara me mu. Se babë si bëgën të kërkosh. E jo shka e pat, ku shere a migja sheko. Veç mu një dy, kumrija, kumrija, kumri shko këto, kumri para shto, paria, veç për mua të përshukja, a të fjaj për mu. A në qënë shto, kje qënë një mlejt. Pa kur qënë dhe manë, s'ko shka me bo se janë këtë gëmë, shtri jetë rrenë. Nuk peqen i lumi zëtë dikon me orë me lypë. A? Ti hapë minë herë kja lëndë. A? Po ju për tybe se e kanë mërë veshë përshështë. Po me... Nuk e di. Nuk e di që odha kone kësë me tajrit dhe që odha së përma mërmeni. Me që cilje që shto. Kusta mërmeni e dhe në hajrë. Këtë shirën ti jetu jamu. Pse une? Qashtu hajtë bia jem, hajtë e vlodi jem, hajtë sugarisha jem, hajtë që shto qa. Hajtë ajtë sa të përshu të e baba për vëshku të burri vetë, atë si ko qoj pa i bo. Alloj, s'ki si dit laft tjetër, veç me ma bojt gojnë e kur për martuna. E sha për bajt e burre. Hajt be që ka e me mësë. Po ku me arme mjyp ata, qëre baba far fjollë për fuj, për qikën e vetë. Po nërmaj se ma i kupi babës. Shë, no, e kupi. T'kupën e mu, shka, e qëtë. T'keqën e dhe hajt. Kë me nëzis pas ka prit, mu rdu e me arme fuj. Po a ju pa urdu heq, po fali, shka mas për neve, edhe më urdu që tashti, ku me thom janë gjesht një trope, me thom e baba i ma mirë, po vesh lofit të këqia. Nuk do, shte se i tha që i ka... Nërmaj se kur ta kumë nuk të neq, as më t'u afru nga. Zdu asemni me të neq. A në më shqyqyr që t'ka ty, pra. A t'pas ka ty shqyqyr që t'ka. Banja të kre. U a shqyqyr ma të shqyqyr. Lej. Dhe që t'u një. Se ko përsa. Vlodi ka i dhem shumë shumë. Po, peshe. Vlodi Po të shtrika për tuke. Po, edhe po ta pljaska. Po ta pljaska shpirtin. O, shu që që e kam që të nëmë, se sa për juve që shini të fujt, as qanë të ullë vështë më këshin hongër. Shu që bëshë i bishë, shu që bëshë i gjithë që jeni. Edhe që shtu e kuni një në tjetërë. Sa të nëmë i që shtu. Po, peshe. Po, të e, u ju shka. Hajë se kur të mshirë të dira me thera, kur s'ki me arë ku me bori të pone, se mama e baba nuk jetu ngatë. Ta atë kalëzajtë që shkëthejesh të nga tonë. A një me po vre po. Këthejet, ka arë të këthejet, e nana baba në si sjetujnë bashkë. A me mu kur se qënë mi në shpe, kur des nana baba më së të mbjenë sa së dhejnë si aqiri. Që të pjuf kalëzajtë? Jo i bijeti me mutërmi, në së në ashtë. Jo po i nëra bopse? Jo, jo e kini jetër mërë pora na. O, s'ki nevoj më ma qelë, se nuk t'vi heq, për që si mudra? Sa t'jesmi, sa t'jena qështu, po shkujmë qështu. Kur t'hesmi njoni për pora, njoni mas qetrit. I shodha shkoj unë për pora, kësoj. A, ty ko tjetër kush atë punë, jo ty? Mare, ja, po ty që tjetër kush, po. Qashtu po du me hisë për pora ti. Mare, për pora ti. Sh
Shka te lip zotit jep, veç më së më nërë. U që u e pesh, hop, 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 pa ne, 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 e zonë e veshin atje. Ta shtë të lip e me hisë për përpona. Me posa të mundësi mu përzi në punën atit madhërishmit. U më të kisha e këtë. O, ko, ko, pa mu. Hajde, babë, se se nga ti duru e shkojt këqyri na i punë, se ti bini pa që bo, që shi baj vetë. Hajde, hajde, na kem su, ti shka me të bot ashti. Shqyr që të kjena, hajde, s'kem shka me bot. Do të me hongër di shka me. Iha, se bjera une, po për prishesh. Qua dhe ti, ka pak një mëj. Po qëna po këta nuk po dojnë. Shka me resofën, në zdojnë ti bjera dhe qaq. Po, ja. Po prona. Kus vreme të Kosovërë? Qaja me vjenë pëse mës është e vogël. Më dojnë që shka kini njësë ju, e ke mësumë ato, jo. Se ku mësumë, pëse është që e ku mëbënë? Po ju i duhe. Me mësu se ku mësu, u halitën, ani në tralitët se o që tu të na. Ashtë ma vogël, ani shka. Se kimi ja moshirën aso, ju i duhe. Aso i kimi ja moshirën. Pasha zotën se ti kur ti e ke hongër kore me tukë. Pa, saj ki mija moshirë. A që ma mira bo, te që mësë ja bojka vëllë. Në ka me zonë vend kërkun që shtu që shja ka njësë kjo. Apo njim? Jo, jo. Ha? Jo, ja, hajte më su banë marak për atak. Mërë ti ki me po, vetë ki me po, me sy të tu. Ki me po, edhe ti, ti ki mu kavë për këta. Po, dhe po. I shola, ja këthën zotë jatë me në po. Valoj që shja ki njësë kjo. No, një të shëmë e bërë. A një e me shumë e pjallë për talë? No, në akiqë. No, në akiqë. No, në akiqë që shtu përbëj ka. Sa do po që është në akiqë? Të këtiri sot në kekër, ku në akiqë? Pa hajtë nese dhe te përnë shka dush, hajtë. Pushar që aty. Po, të po. Të është... Jo, po pushoj që të ashtë, në shkëm shkëm në bërë. A të kompon, o? Mëruje vetin se kur gjë shfitan. Rruje vetin, të jakështu, jakështu, jakështu. Po s'kun është e gru me rrujt, vetin kër i ti kretë këto punë vetë mi bo. Po e gruja një. Nërmaj vesh? Po marë, po marë, hajtë. Pa qare u deshke të gardhje, të ara, të kusa, të livodhje, të drunje. Ani be po ka dole, jo me hiqin bume, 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 ta në tipë, au, au. A i ka thonë, të rruju pa kontruj shumë. Po fajturin, kur ta lash me fulj. Fajturin, kur ta lash me fulj. Këtë këtë ishe, po dushë me thonë. Të mund për erë. Kështu vë la bila. Fajturin. Në la keqë kukën. Qështë mund të mund. Kur ta mërë të parën me fulj. Qështu. E shake atë në atë vërëjë, që shrojë në atë? Po shkuve që që mi prej të drunë, që shemi mbrilë. Ishin rrë dhe lisa, ishin fyjë dhe degjë, ishin mo. A të morën me në të? Do, shita, shita se. Farë nesh me pas pas menë si shashkuve ati. A po vjenë fjallitë e me? Po jenë fjallitë e në bikur, po. Je, je, je. Po të thonë për me të knasë ty. Ti me ta bo qefi po qefi. Jo, valoj, se më pënau që të shpiti qefi, po thujti... Po të në qashtu. Po thujti, po është i zemë në shplasë, edhe në po flasë. Ishe, aja që ka jo që gjitha po shkoj për bëjt dhe buke. Jo, qëtash i ka dzesh ka me prunë, edhe tek me prunë. Qumë. Qështo, qëtash për quna. Ti rrej që tu, tash e vina buke. Po së mrej parasysh. Ti bështi, kërë shka të kom bërë të Kosovë njëri. E, u këndasht herët me më kalëzu për ona. E që tash ti se... Shka kishe bo me të pas kalëzu herët? Kishe shku, ku arveni që atje të baba jemë dhe hajtë. Ja, sa ke, sa ke dajoki. Nuk e bëjse lafit e babes të me. E të nënës tonë në heqë. Po kur e pas i rash, blup. Atër të në pët qilit. Po të qilet goja dhe ty, e ku ku përmë.